Mirëmbrëma të nderuar shikues, mirësevjet në emisionin Këmbë Vështrim këtu në Radio Televizionin Adrianet. Unë sot jam me profesor doktor Ilia Kriston, lektor në Fakultetin e Ekonomisë. Mirësevjet zoti Kriston. Mirësevjet të ndurës. Jemi në kulmin e sezonit turistik. Si e shikoni ju atë? Shikoj dinamik. Dhe këtë dinamik e provoj që ditë e fundit ka pas shumë raste që kërkonin vend për hotele brenda vendit dhe patëm vështirë të gjejnë. Do thotë ka një, me sa lexoj, një dinamik, domosdoshmë që statistika do të flasin, por shikoj një dinamik nga larg, të një dinamik të një fluksi turistësh të interesant. Flitet me akomodimin, flitet me lëvizje në rrugë, ndjehet një dinamik, një ritëm interesant. Çfarë mund të ketë ndikuar në këtë dinamik? Janë disa faktorë, do të thënë, kemi një infrastrukturë e cila realisht ka arritur dhe një plotësimi gjithnjë më mirë. Me sa gjykoj në raportet e shqiptarve, turist jashtë apo brenda vendit, shikoj, lexoj një prirje të shqiptarve që orientohen më shumë në turizmin brenda se sa si një prirje para shumë viteve që ishte do të thotë jashtë. Shikoj edhe një prirje të turistëve të huaj, këtë e lexojmë në Tiranë, këtë e lexojmë në gjithë Shqipërinë, e cila është orientuar në Shqipëri, është orientuar në Ballkan, në gjithë shtetet e Ballkanit, dhe ai koncepti cross-bordering duket që edhe Shqipërinë po e përfshin, edhe me përmirësimet jo vetëm infrastrukturore, por pavarësisht nga kufizimet, të cilat realisht është një proces i energjia e tjera, pavarësisht nga problemet që mund të kenë, që pa diskutim që janë të njohura, të sigurisht ushqimore, që është një proces i caktuar, të vende të mjedisit e tjera, por gjithsesi kjo prirje ka që turistët huaj, sidomos pjesa, po themi turizme aventurier, dhe turizmi do klasifikuar, nuk është vetëm turizmi i anës detit, është turizmi aventurier që prekin resurset natyrore, kulturore, se në gjitha dhe duket që ka një prirje, me qenë se kote fundit kemi prekur thojse që dhe turizmi i Alpeve të Shqipërisë e gjithë vendeve të tjera duket që ka një është vështirë të gjesh një jo vetëm një akomodim ose s'ka akomodime, por e turizmit në Alpet, në Valbon, në Thet, në Shishtavec, në gjitha vendet e tjera. Pra, unë lexoj dhe ndjej një dinamik të rritjes së turizmit. Dhe kjo nuk ka të bëjë vetëm me emigrantët, kjo s'ka të bëjë vetëm me vëllezërit tanë në Kosovare e tjerë që pa diskutim, por ka një me një prirje që ky lloj destinacioni duket që ka një prirje të padiskutueshme të rritjes. Pra, vjet e re dhe efekti cross borders, domethënë ashtu siç e përmendët ju më parë. Janë të orientuar turistët ku vijnë këtu, vetëm ton profesor, gjen guida, domethënë të orientojnë ata drejt. Duket që digitalizimi i në përgjithësi biznesi, digitalizimi i turizmit e tjerë duket që ka një përparim. Dhe ato vinë, kanë informacion. Domethënë, elementi guidave, ka dhe guida, problemi guidave është një problem i veçantë që mbase duhet bërë një emision më vete, domethënë nëse do të flasim për standardet ndërkombëtare globale të njohura nga Organizata Botërore e Turizmit me standardet evropiane, duket që këtu ka për të investuar. Dhe po e them shumë shkurt që do të duhet që nuk jam i sigurt që një pjesë e mirë e guidave turistike sot din më shumë se sa turisti që vjen. Kemi guida shumë të mira turistike, një pjesë e tyre të certifikuara mbas trajnimit, por duket që është nëse ka një industri apo një sektor i cili do duhet të investohet sa më shpejt, me standardet që realisht ne folëm, është pikërisht ai edukimi në përgjithësi, por ama i guidave turistike. Në perspektivë si e shikoni zhvillimin e turizmit? Është i padiskutueshëm. Në qoftë se spengohet për arsye të rastit, është i padiskutueshëm. Është përparësi e pranuar nga të gjithë, në qoftë se ka një element që të gjithë korrentet pas një diskutimi janë të një mendje, është pikërisht përparësitë e zhvillimit të turizmit. Kush mund të jetë këto përparësi konkretisht? Që turizmi do të jetë përparësi, por kur themi turizëm, koncepti është shumë i gjerë, është turizëm, është akomodim, është shërbime tjera, është agroturizmi në funksion të tyre, është edukimi turistik, edukimi profesional në funksion turizmit e tjera, cilat pra turizmi është diçka shumë më komplekse se sa fjala prenotuam një hotel dhe ikëm. Bilet turizmi bëhet tashmë shumë kompleks.
nuk është më i tradicionali. Të gjithë turistët si shqiptar apo të huaj kur shkojnë në destinacion ato eksplorojnë gjithçka që ndodhet në atë zonë. Trashëgimi kulturore, trashëgimi natyrore që ndodhet aty, detin e tjerë. Në këtë pikpamje shumë interesante dhe para disa ditësh që ishim në Valbon apo në Shishtavec e tjera, vetë hotelet, restorantet, vetë banorët e asaj zone ndjenin pikërisht rritjen e kërkesës së produkteve që kthehet në agroturizëm, pra. Dhe ato ishin sigurt që sezonaliteti në verilindje, dhe jo vetëm në Alpe e tjera, është thuajse gati 11 muaj dhe vetë deklaronin që atje sezonaliteti është problem për detin, që është 2 muaj, 3 muaj, por ama pjesa tjetër dhe të resurse janë e tjera. Arsyetimi pastaj për trashëgiminë kulturore natyrore është diçka një diskutim kulturore, shpirtërore, se në cilat duhet vjen funksion turizmi, është një diskutim që vërtet që ka për të investuar aty. Qëndrojmë pak tek edukimi turistik, ashtu siç e përmendët, në çfarë niveli është në vendin tonë? Edukimi turistik, pjesa edukimi turistik është në sektorin publik, në sektorin privat. Thënë, ka një arsyetim një ngritje të nivelit edukimi turistik, nivele masteri e tjerë. Duket që vetë edukimi turistik do të duhet edukimi profesional në funksion turizmi do të jetë ai që pikërisht do duhet marrë për masa të tjerë. Siç lexoj një prirje në edukimin profesional në Shqipëri pozitiv. Sugjerimi tjetër që unë do i jepja, qoftë e sistemit publik edhe privat, do të ishte pikërisht profilizimi i edukimit turistik. Nuk është nevoja që në gjithë universitetet publike të vendit, kudo që ndodhen, të ketë edhe edukim turistik, master e tjerë e tjerë. Duhet të profilizohen, të specializohen dhe gjithë resurset natyrore, njerëzore, kulturore, njerëzore, pedagogjike e tjerë, duhet orientohen pikërisht atje, se kudo tjetë, është një diçka tjetër. Edukimi privat është diçka tjetër, edukimi jo publik, po themi, e cili duhet orientohen. Dhe unë them që gjithë universitetet private, të cilat po të shkosh në zonë privat, aty janë juridik, edukim, gjithë shka, dhe duhet të profilizohen. Jam i sigur që universitetet private, jo publik, që do të profilizohesh vetëm në turizmin, ishe sigur që do të ishte me shumë rezultativ. Ka pasur tendenca të cilat realisht do duhet, por kërko dhe një pështetje, në qo se ka një sektor edukimi, cilë do të përjashtohet nga taksat, e cilë do të jepet infrastruktur, është edukimi turistik, sepse realisht ajo është që ka mungon që industria turistike të kthehet në industri për përbashkëse. Kemi një hartë re territoriale. Si e shikon në zhvillimin turistik, duke patur parasysh këtë ndarje të re në vendin tonë? Zmadhimi i hartave i përmasës, njësive territoriale, do më zdo, pa ma shishka numri, pa ma shishka diskutimi, është diçka realisht shumë pozitive. Për atë që ne qëmë ekonomia shkallës, do të thotë që këto resurse, gjithsesi edhe pse janë 64 bashkia po komuna, duket që ka një arsyetim që shikohen nga sipër, që edhe ato shikohen të integruar në nivel qarqesh. Po të shkosh në verilindje, do thotë Kosova, Tropoja, Dibra, atje tash me krimin e infrastrukturës deri në Fierës, ato tash janë kthyer në një destinacion. Që me plotësimet e rastit do thotë që ai kthehet. Kjo do thotë që ky organizim i ri, ashtu siç është 64 dhe të integruar në kaq qarqe, do thotë që krijon ekonomi shkallë dhe domosdoshmë ndikon rreth parë për turizëm. Ka një prirje. Hartimi i strategjive të zhvillimit rajonal, i cili po bëhet për në mbështetje ndërkombëtare, po bëhet për të gjitha rajonet, për 15 vjet, pjesë e cilës kryesore është turizëm. Është turizmi dhe jo vetëm, por ama të gjithë buxhetet afatmesme të tyre bashkive, asistenca politika qeverisë dhe asistenca ndërkombëtare evropiane dhe më gjërë do tashmë do të jenë orientuar në një strategji që vërtet unë i vlerësoj. Dhe me fuqinë, kapacitet që kanë bashkit, pavarësisht nga ngjyra, do thotë ato të bëjnë kontributin e tyre. Leximet të tilla unë kam parë në bashkinë e Tropojës, kohët e fundit që kemi qenë në bashkinë e Shijakut, të Durrësit, Vorës në ardhimin e planit territorial të tjerë, të cilët një pjesë e mirë e konsiderueshme të janë të orientuar tek turizmi. Për vetë atë që është e padiskutueshme, siç e theksuam, që turizmi është përparësi. Problemi është më kompleks, pastaj që kush janë industritë të tjera, përparësitë të tjera që do duhet të nxiten apo të kufizohen, të cilat konfliktohen me turizmin, industrinë minerare, energjetike, edukimi, siç thamë e tjerë. Dakor, do të thonë fatikisht kjo është në nivel lokal, po në nivel qendror. A mendoni për sot që ka kohë që të kemi një ministri të posaçme për turizmin, do të thonë, mos kemi bashkimeve ekonomia dhe turizmi siç kemi pasur deri tani? Historikisht
jo vetëm në qeverinë e fundit, por edhe përpara Ministria e Turizmit dikur ka qenë Ministria e Kulturës dhe Turizmit. Në një moment caktuar vetëm një kohë të shkurtër mbase ishte Ministria e Turizmit. Pastaj vënë në para fundit ka qenë Ministria e Zhvillimit Urban dhe Turizmit. Ka pas logjikën se për këtë fazë të zhvillimit, urbanizimi dhe vetë turizmi ishte një lidhje caktuar, në një moment caktuar kaloi ke zhvillimi Ministria e Ekonomisë dhe Turizmit për rëndësinë që ka. Unë besoj që do të ishte mirë që një Ministria e Turizmit të ishte në vetën, sepse sido që tjetë e lidur me aktivitetet tjera, merë një për kujdesit të dorës dytë. Që se do ishte Ministria e Turizmit, më vete, do thot që ajo do të kishte lidhje me Ministrinë e Energjetikës dhe të Minerave. Do më thonë që politikat e zhvillimit minerare tjera dhe të hidroenergjetik do të ishin të tila që nuk duhet konfliktoheshin me përparësitë e zhvillimit turizmit. Me mjedisin do të ishte që duhet që çdo lloj industrie tjetër do të rihabilitonte mjedisin e tij në funksion turizmit, mos e dëmtonte. Ministri i Arsimit kishte problemin e edukimit turistik që por ama gjithto do të kishin që funksioni kryesor i kësaj ministrie do ishte turizmi, si çdo ministri tjetër, pastaj do kishte lidhje. Duke u lidhur ministri tjetër do të thotë që historikisht ajo është kaluar në një pavarësisht se është përparësi, është kaluar në një vëmendje të dorës së dytë. Ka disa drejtori, ka sen, por vetë ministri në mendjen e tij, në aktivitetin e tij, ka disa aktivitete. Dhe nuk i jepet përparësi një zhvillimi siç duhet të jetë. Pra gjykoj që ndoshta le të presojmë që edhe në qeverinë e re një organizimin e një ministrinë vetë e turizmit, unë besoj që do t'ja vletë. Është lakuar shpesh në termi partneritet publik-privat, në me thënë, si do ndikon dhe të turizmi, kjo nacion? Së përtasim për partneritetit publik-privat në përgjësi, në qëse të rriqim e ke turizmi, ka një prirje të kove të fundit, që partneritetit publik-privat një li që lidhe me të rëzhimni i veçantë, që lidhe me të rëzhimni kulturore dhe natyrore, dhe thotë që si të rivitalizohet, të ruhet, për edhe si të rriqet në zhvillimin ekonomik, në zhvillimin e turizmit, por pa u dëmtuar. Përveç specifikat e kësaj trashëgimie, e kësaj pasurie, do të thotë që do të rregullohet me një ligj i cili partneri publik-privat. Por lexoj edhe diçka shumë interesante të institucioneve ndërkombëtare, por edhe vendose, edhe kombëtare, të cilat realisht kanë një orientim në këtë lloj evidentimin e pikërisht të trashëgimisë kulturore, e cila duhet mbështetur. Dhe njësit lokale apo qendrore duket që nuk kanë alternativë tjetër, sidomos njësit vendore. Nuk kanë alternativë tjetër nëse ato nuk do të jenë orientuar ke zhvillimi turistik, i cili është punësim, sepse nuk është punësimi publik në asnjë bashki. Sa do të punësojë një bashki, do thotë që është një numër i caktuar, ndërsa bujësia agropropunimi për eksporte në funksion të turizmit pa u konfliktuar me te pikërisht është që do thotë që besoj që do të jetë diçka shumë interesante ligji i partnerit publik-privat për rivitalizimin e trashëgimisë kulturore pa e dëmtuar atë, por duke e kthyer në zhvillim turistik në radhë parë, por pa e dëmtuar atë. Kush janë industritë që ndihmojnë në zhvillimin e turizmit, këtë që po diskutojmë? Tashmë janë gjëra të ditura, apo i përsërisim, bujësia, agropropunimi e tjerë. Për mua më interesant është kush janë industrit që e dëmtojnë turizmin dhe konfliktohen me këtë. Duhet të kemi një ndryshim në mënyrë absolute të menjëhershëm në politikën e çdo qeverie të zhvillimit të minerave në mënyrë që ato të mos konfliktohen të industrisë natës, mos konfliktohen me zhvillimin turistik. Aq më tepër respektimin e zotimeve që marrin nga koncesionet në industrinë minerare, të cilat nëse meret e drejta për të shfrytëzuar një vend mineral, do më zdo që janë para që vinë nga eksportin, por të do në shoqëruar me respektimin e asaj që ka janë zotuar në kontratet e tyre për të paguar rentën, për të rehabilituar, atë dhe e tjera. Por në qofë se ju do të kaloni disa zonat saktuara, janë vetëm për malin Tomorit, i cili është veshur, malin minera tjera, për thuaj se në sidomos në zonet e Veridinde, si të atë janë vetëm gërmime, shqitja dhe gurë dhe turistët ku shikojnë që ajo pamje bukur e bekuar, që Zotja ka bekuar Shqiprin, do thotë që kjo industri është më mirë të mos e kemi. Por në qofë se do të kemi, do tjetë që mos konfliktohet. Kër flasim për marrin e Tomorit, ne eksportojmë gurë, disa herën e kam përmendur se vërtet në përshtikë. Por ajo është një pasuri e cila konfliktohet dhe aji eksport është nuk na duhet, sepse aji, po flasim për energjinë elektrike,
hidrocentralit është tema e konsumuar. Kemi hidrocentralit, siç është ai Gramshit në rrugën e vet, që ka në përputhje me të gjithë kriteret e tjera, do të ajo energji na duhet, nuk konfliktohet përkundrazi, por detyrimet që ja, hidrocentral apo TAPI ka për mosdhotjen e Mjedisit, për rikrijimin e pyjeve që cilat dëmtohen për shkak këtyre, janë plotësuar. Nuk po i bëjmë marketing dy rasteve të caktuara, por kjo do të kthehet në standard për të gjitha industritë e tjera. Dhe për këtë duhet japim provim administratorët, pushtetarët dhe politikanët. Ka një handicap, domethënë. Absolutisht. Ka një prirje, domethënë, që ashtu, por që duhet korrigjuar politika dhe sidomos koncesionimi do të jetë i tillë, të jetë i qartë. Po ti shikosh dokumentet e koncesionimit, të gjitha janë 100%, janë korrekte, puna është sa janë realizuar ato dhe sa publike realizimi këtyre zotimeve në koncesione. Kur flasim për industrinë minerare, kur flasim për industrinë energjetike, se sa këto konfliktohen me turizmin dhe me zhvillimin ekonomik në përgjithësi. Po dhe me atë detyrimet fiskale që kanë për ekonominë e vendit. Pra nëse ekonomia nuk merr pagesat fiskale, rentën dhe riabilitimin, atëherë eksporti në favor të kujt është? Pra ne ajo industri jep më shumë dëme, asnjë përfitim se sa përfitime që bizneset përkatëse marrin. Këtu unë them që qeverisja duhet marrë zotime dhe duhet i aplikojë. Duhet i zbatojë. Duke mbyllur me këtë mesazh që përçove profesor, unë ju falenderoj që u kisha në studio. Faleminderit juve që ftuan. Faleminderit edhe një herë. Kalofshi një herë në turizëm të këndshëm. Të nderuar të shikues, ky ishte këndshëm për sot. Ishim me profesor doktor Ilia Kriston, bashkë folëm për turizmin dhe strategjitë e zhvillimit të tij. Unë ju lë takim sërish në emisionin e ardhshëm. Bashkë, natë mirë.